Gushti njihet nga besimtarët e krishterë si Pashka e verës. Ndaj, siç është kthyer në traditë, qindra prej tyre kanë kaluar natën e së shtunës në ambientet e manastirit së Shëmblashit në Durrës për të kremtuar fjetjen e tërë shenjtës Mari. Është një nga ngjarjet më të rëndësishme të kalendarit liturgjik sepse me vdekjen e saj dhe ngjitjen trupore lart në qiell, tregoi fitoren mbi vdekjen duke pasuar në këtë mënyrë ngjalljen e të pirit, Jezu Krishtit. Prej mbrëmjes së djeshme, një numër i lartë besimtarësh kanë marrë pjesë në shërbesat fetare duke qëndruar zgjuar gjatë natës për të pritur ditën e re me lutje dhe meditim të thellë shpirtëror. Edhe mëngjesin e sotëm kanë qenë të shumtë ata që morën pjesë në liturgjinë hyjnore. Po kështu, besimtarët kanë ndezur qirin dhe janë lutur Hyjlindëses për t'i mbrojtur nga çdo e keqje apo sëmundje dhe për të pasur bekimin e saj dhe të Zotit në të ardhmen e tyre. Manastiri i Shëmblashit është ndryshuar prej vitesh në një vend pelegrinazhi që besimtarët i drejtohen gjatë gjithë vitit. Manastiri i Shëmblashit ishte i pari objekt kulti në vitet 60 që u shkatrua. Me rindërtimin në vitin 2001, këtij vendi të shenjtë ju u rikthyen deri dhe lavdia. Sot, manastiri është një oazë, një klinikë shpirtërore ku gjatë gjithë vitit njerëz besimtar, jo vetëm të krishterë, vijnë të paqëtohen, qetësohen dhe shërohen nga hiri i Perëndisë që buron prej shekujsh në këtë vend të shenjtëruar nga martirizimi i Shëmblashit, episkopi i Sebastes së Arbërisë. Edhe në këto dy data, 14 dhe 15 gusht, ambientet e manastirit kanë qenë të timbushura me besimtarët të gjitha moshave. 15 gushti është një nga të kremtet më të mëdha për besimtarët e krishterë ortodoks. Është dita ku përkujtohet fjetja e tërë shenjtës Mari, nënës së Zotit Krisht. E kremtja e fjetjes së Hyjlindëses shoqërohet me dy javë krashmimi. Kjo fest, e cila quhet edhe Marja, është për të përkujtuar vdekjen, ngjalljen dhe lavdërimin e nënës së Krishtit. Kjo kremtë shpall të vërtetën që Maria u mor nga Perëndia në mbretërinë qellore të Krishtit. Profecia shumë e lashtë për premtimin se Perëndia do ta shpëtonte botën bëhet realitet në personin e Hyjlindëses së tërë shenjtë. Nga ajo lindi Krishti, i cili solli mbretërinë e Perëndisë në botë. E gjithë historia e njerëzimit, duke filluar nga Adami dhe Eva, ka një destinacion dhe një moment ku ky premtim plotësohet. Ky destinacion është Hyjlindësja e tërë shenjtë. Kështu, festa e fjetjes së Hyjlindëses është kremtimi i faktit që të gjithë njerëzit janë lartësuar në lumurinë e Krishtit fitimtar dhe ky lartësim tashmë është realizuar dhe plotësuar tek Maria Hyjlindëse. Kjo ditë jep kurajo, shpresë dhe forcë që njerëzit të përballen me sfidat e sotme personale apo kolektive. Kjo ditë i kujton njeriut se Perëndia nuk e braktisi atëherë njeriun kur mëkatoi dhe nuk do ta braktisë as tani. E kremtja sot me jep sigurinë se destinacioni i njeriut është bashkimi me Perëndinë në mbretërinë e tij qellore. Për çdo besimtar, tërë shenjta Mari mbetet udhërrëfyesja, mbushëlluesja dhe mbështetësia në çaste të vështira. Fjetja dhe ngjitja lart në qiell e tërë shenjtës Mari dhe qenia afër birit të saj bën të mundur fuqinë dhe mundësinë e ndërmjetësimit për çdo njeri i cili kërkon ndihmë. Këto janë arsyet përse besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë 15 gushtin, i cili brenda tij ka besimin, shpresën dhe garancinë për mbarvajtjen dhe mirëqenien në këtë jetë dhe shpëtimin. Besuat e të gjithë ata që festojnë sot në mënyrë të veçantë.